Ne rritemi duke u ndërruar. E nga ëndrat. Është në natyrën tonë të synojmë për më lart, duke lënë pas lodrat e fëmirisë për një ëndër më të madhe. Është në natyrën tonë të imitojmë natyrën, duke e sfiduar atë. Dërsa vitet kalojnë, rendim pa undalur sepse koha nuk ndalon. Në përpjekje për të arritur majën. Dhe kur vetëm qielli është limiti, mjafton të kërkojmë fëmijën brenda nesh dhe do të fluturojmë. Duke gjetur çfarë patëm harruar. Lojën tonë. Kampionati botëror i fluturimeve të lira në precizion. Vlorë 2017. Federata Shqiptare e Aeronautikës.